Të nderuar, u rikthyem në pjesën me të ftuarat ose personalitetet e ditës për sot dhe temën e ditës. Në fakt do të vazhdojmë të flasim për sukseset dhe të arriturat e të rinjëve tanë, ashtu siç e kam theksuar dhe në emisionet e kaluara që janë këto suksese dhe të arritura të ardhmërisë tonë, që pikërisht jemi ne ata të cilët duhet t'i përkrahim dhe duhet t'i motivojmë. Gjithashtu, nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë kanë marrë vendin e parë në garat që janë realizuar për sa i përket panairit të shkencës, ku këto nxënëse së bashku me profesoreshën e tyre, domethënë janë prezantuar me punimin e tyre dhe kanë fituar vendin e parë. Për të folur për këto gara, kemi nderin dhe kënaqësinë që në studion tonë të kemi dy vajza, dy nxënëse të shkollës së mesme të mjekësisë, dhe ato janë Sara Misimi dhe Esra Iseni. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje Ariana dhe mirë se ju gjetëm. Unë jam Sara Misimi dhe jam nxënëse në vit të parë në shkollë të mesme të mjekësisë Nikola Shtejn. Kemi nderin që na ftuat. Faleminderit shumë. Faleminderit juve që na keni bërë krenar me sukseset e juaja. Faleminderit shumë që na keni nderuar. A mund ta bëjmë një prezantim edhe për Esrën? Përshëndetje Ariana, unë jam Esra Iseni, nxënëse e vitit të parë të shkollës së mesme të mjekësisë Nikola Shtejn. Kam nderin që të jem sot në emisionin tuaj. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë kënaqësi që na keni nderuar dhe që keni ndarë kohë për të qenë pjesë e emisionit tonë. Atëherë fillimisht, meqense u prezantuat për veten tuaj, të flasim pak edhe për garat e realizuara. Mund na flisni pak se çfarë garash ishin? Ishin gara republikane, ashtu mund t'i quajmë. Ne morëm pjesë në gara për kimi, atë lënë që e pëlqenim dhe tham pse mos ta provojmë. Kishte shumë konkurrencë, por ne u munduam ta bëjmë atë tonën dhe me ndihmën e profesoreshës arritëm aty ku morët vendin e parë. Na mund të flasim pak për punimin e Esra, çfarë punimi patët ju? Ishte një punim ku me dy përzierje fituam dioksid karboniku, i cili është më i rëndë se ajri dhe ai e shuajti flakën e qirerit. Ishte një eksperiment i jashtëzakonshëm, domethënë, kishte edhe eksperimente të tjera më të bukura, të themi, nga nxënësit tjerë, po përsëri ja dolëm. Në fillim kur hynët domethënë në këtë panairin e shkencës, pritet që do të merrni në ndonjë vend kur i pat punimet e të tjerëve? Të them drejtën, unë nuk pritja të mirin vendin e parë, po me përkushtimin ton edhe ndihmën e profesoreshës e arritëm që ta marrim. Sara, sa kohë jeni përgatitur për këtë punim, prezantim? Saktësisht kemi ushtruar 2 javë, të themi, kemi marrë kohën tonë për ta përgatitur këtë projekt dhe ne e arritëm aty ku donim që të prezantoheshim, dilshim më mirë, po konkurenca ishte e madhe dhe nuk e dinim se a do fitonim, po emocionet e bëjnë veten dhe për këtë arsye. Kishte shumë konkurrencë? Kishte shumë nxënës që morën pjesë? Kishte, nuk ishte se nuk kishte, por nxënësit nuk janë shumë të interesuar për lëndën e kimisë, ndoshta të themi kështu, sepse mendojnë që është shumë e rëndë për nxënësit dhe mendojnë se di kryesisht ashtu, po për ne ishte shumë e lehtë dhe kishim ato emocionet tona që ashtu ndjem keq se pela do fitojmë apo nuk e di, por dhe më ka ndihmuar edhe Esra shumë se për teori ka folë shumë mirë dhe qartë, më ka ndihmuar shumë. Kurse pjesën praktike, eksperimentin e bët bashkë. Pjesën praktike, po. E bëri Sara. Megjithatë edhe teoria dhe praktika kur gërshetohen sigurisht që do të ketë sukses. Kështu është edhe shkolla e mjekësisë, ku kemi teorinë edhe praktikën, ku gërshetohen edhe sigurisht që arrihet njohuria dhe dituria e duhur. Megjithatë, ka qenë hera e parë Esra që ke marrë pjesë në një garë? Po, ishte hera e parë në këtë nivel dhe ishte një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur dhe mendoj se do marr përsëri pjesë. Kurse ty, Sara? Për mua nuk ishte hera e parë, një herë në shkollën fillore kam marrë pjesë njëjtë në lëndën e kimisë, por nuk ishte me projekte apo të themi si eksperimente, por kishte vetëm teori, si quiz ishte. Ishte nivel komunal dhe edhe aty e kam marrë vendin e parë. Për mua nuk ka qenë hera e parë, domethënë, po prap emocionet janë gjithmonë janë prezente aty. Në herën e parë, domethënë ke marrë njëjtë vendin e parë. Po, kam marrë njëjtë vendin e parë. Në lëndën e kimisë. Po. Atëherë prej teje, Sara, presim që të bëhesh një kimiste, një profesoreshë e kimisë, apo? Ashtu mendoj, po. Apo nuk e dinë, ndoshta edhe mjeke, sepse ne jemi në shkollë të mjekësisë. Po, më shumë jam nga kimia, edhe unë mendoj, po varet tash. E pëlqen kimin, duhet të kesh talent për këtë lëndë? Po, e pëlqej shumë, jam e interesuar të bëj zbulime, eksperimente, por e kam si problem shumë të shprehem dhe nuk e kam këtë. Më mirë me formula. Më mirë me formula, merrem dhe
E kam shumë më qef dhe mendoj se do e vazhdoj kimi, pse jo. A mendon që do të marrish pjesë sërish në gara? Po, nëse na vjen rasti, nëse më jepet mundësia, patjetër se po. Esra, domethënë për ty ishte hera e parë, një përvojë e re, u përballe për herë të parë me një garë të tillë, edhe kalove shumë bukur dhe fitove çmim. Po, nuk e prisja, domethënë, siç e thash edhe më parë, po ja që për kushtimi dhe ato rëndësia që japim, domethënë, e arrin vetëm. Do marrish pjesë sërish në gara, nëse jepet mundësia? Nëse jepet mundësia, sigurisht që do marr. Lëndën e kimisë e don shumë? Po, edhe unë jam shumë pas lëndës kimisë, po e veçoj pak. Nga lëndët e tjera? Po, pak si shumë e veçoj, se nuk e di, më duket thjesht një lëndë shumë e mirë. Shumë e mirë, shumë e bukur. Dhe na gëzon fakti që ka të ri që e duan shkencën e kimisë, fizikës, biologjisë, sepse në të ardhmen presim që të kemi edhe kimistë siç jeni ju, të cilët me shumë elan dhe shumë vullnet do ta studiojnë këtë drejtim, po megjithatë çfarëdo profesioni që zgjidhni, unë jam shumë e sigurt që do të jeni shumë të suksesshme, kështu siç keni filluar tani në hapat e parë. Po, shpresoj të rrugtimit. Sa kishit përkrahje nga profesoresha, kush ju ka mbështetur? Profesoresha na dha shumë përkrahje, ajo e ndajti kohën e saj, dha gjithë mundin e saj që të arrijmë këtu ku jemi sot, domethënë. Ta përmendim domethënë profesoreshën, ta përshëndesim. Profesoresha ishte Lindita Zaimi dhe e falenderojmë nga zemra shumë se e dha gjithë mundimin e saj. Po, Sara? Gjithashtu edhe unë e falenderoj shumë profesoreshën Lindita Zaimi që na ndihmoi që të arrinim çmimin e parë, edhe pse ne nuk e mendonim se do të arrinim çmimin e parë, por me përkushtimin që dha ajo dhe mundin që bëri për ne arritëm dhe falenderoj shumë. Megjithatë edhe profesoresha besoj që ka qenë e bindur që do të arrini ndonjë çmim të merrni sepse puna e madhe që keni bërë, lodhja, mundimi do të shpërblehen. Po, kryesisht ja ka vlerë që i mundi, gjitha ja kanë vlerë, po edhe nëse s'do kishim marrë çmimin është thjesht pjesëmarrja është më e rëndësishme, edhe profesoresha na thonte rini rahat se do merrni çmim, keni dalë shumë mirë. Po, e ka ditë, domethënë kapacitetin tuaj, përgatitjen tuaj edhe sa punë keni bërë dhe sigurisht që do të shpërbleheni. Megjithatë sa keni pasur, sa ka qenë, le të themi, përgjegjësi kjo për juve me një pjesë në një garë, keni marrë kështu me një lloj përgjegjësie se do ta prezantoni shkollën, pastaj është një lloj përgjegjësie pak më e madhe. Po, ka qenë një lloj përgjegjësie, por unë personalisht gjërat i marr shumë me sportivitet dhe nuk është se bëja shumë stres dhe thoja hajtë se do marrim vendin e parë dhe nuk mundohesha që ta motivoj edhe Esrën edhe t'i jap motivim edhe vetes time, po ishte pak si barë, themi, ta mbahem si barë, po prap doli suksesshëm. Po familja Esra, kur e kuptoi që keni marrë çmim? Po, edhe ato e dhanë përkrahjen e tyre. Fillimisht ato u gëzohen kur e kuptohen se kemi marrë gara, kemi marrë pjesë në për gara, dhe po, më dhanë përkrahje të shumët dhe po, ja dola. Sara? Si gjithmonë për mu familja është në rend të parë të themi që më përkrahin apo më mbështesin dhe ata donin që vetëm të merja pjesën në këta aktivitet dhe nuk ishte shumë me rëndësi se a do merja çmim apo jo, por momentin se kur ju tregova se kemi marrë vendin e parë, u gëzuan shumë dhe tani mendojnë se do bëj diçka më shumë për të arritur për kimi. Sigurisht dhe t'i bëjsh krenari dhe ato. Në grup që punuat ishit vetëm ju të dyja apo grupi ishte pak më i zgjeruar? Jo, vetëm ne të dyja ishim te grupi jonë, domethënë. Në gara kishte edhe më shumë pjesëmarrës, më shumë grupe. Po. Në fillim profesoresha domethënë kur ju zgjodh që të merrni pjesë në gara, si e pritët? Po nuk u gëzuat? Po, u gëzuam, normal. Të marrësh pjesë në përgara nuk është gjë e lehtë sepse ti duhet të japësh gjithë përkushtimin tënd, gjithë ato bara që i ke duhet t'i japish dhe ti po. Edhe në fund? Po, ja arrin qëllimit, normal. Sepse nga momenti kur u zgjodhet për të marrë pjesë në gara dhe deri në momentin kur fituat çmim, ka qenë një rrugtim i gjatë, i mundimshëm, i lodhshëm? Po, ishte një rrugtim shumë i gjatë dhe i lodhshëm sepse frika e bënte të vetëm të emocionet që ishin, por gjithsesi ja dolëm me punë dhe përkushtim. Edhe me përkrahjen e profesoreshës, me përkrahjen e profesorëve tjerë, e nxënësve të klasës, jeni konsultuar me nxënësit tjerë të klasës për ndonjë detaj? Ne jemi munduar t'ju tregojmë se çfarë do bëjmë, çfarë projekti, ato na uronin gjithë suksese, sidomos edhe profesorët tjerë, nuk ka qenë vetë profesoresha e kimisë, por edhe profesorët tjerë mundoheshin të na japin kurajo, vullnet për të vazhduar ta bëjmë më mirë, edhe këtë klasës kanë qenë shumë, si të themi, si përkrahës për ne, sidomos të gjithë, jo nuk mund t'i veçojmë asnjë, po edhe profesorët kanë qenë shumë përkrahës. Pra këtë kishe dashur ta falenderosh për këtë sukses, për këtë të arritur më shumë?
Për këtë të arritur, nuk do doja askën tjetër të falenderoja për post profesoreshës, për mundin që kanë dhënë për ne, po ashtu dhe kujdestarit klasës që na ka motivu shumë, profesori Gjezmi Saliu, na ka motivu shumë që të arrijmë dhe na thonte se do fitoni, ju do fitoni se keni bërë gjithë këtë mund, pse mos fitoni. Po. Esra, këtu kështë dashur ti ta falenderosh që të kam mbështetur në këtë rrugëtim? Po, fillimisht edhe unë e profesoreshën, Lindita Zaimi, sepse ajo e dha gjithë përkushtimin e saj, energjinë e saj, mundin e saj që ne të arrinim dhe të bënim diçka, do me thonë në gara, dhe sigurisht e falenderoj edhe familjen. Po, që të ka përkrahur në këtë rrugëtim. Megjithatë, nëse do të pyesja për shembull një porosi për t'ju dhënë moshatarëve të juaj, sepse kemi përmendur dhe në emisionet e kaluara, sidomos kjo kohë është pak sa sfidë për të rinjët tanë dhe sukseset e juaja kur i shohim me të vërtetë dhe ne lumturohemi dhe krenohemi që kemi të ri si ju. Çfarë porosie do i kishit dhënë të gjithë moshatarëve të juaj? Do ju kisha thënë që mos të friksohen që të sfidojnë veten nëpër gara, të marrin pjesë dhe të jenë të përkushtuar për ato që duan ta bëjnë. Do me thënë mos friksohen për asgjë që duan ato të bëjnë dhe të arrijnë. Sara, cili ishte mesazhi yt për moshatarët e tu? Mesazhi im për moshatarët e mi është që të marrin pjesë në për aktivitete, nuk ka lidhje se apo janë shkencore apo çfarë do lloj të jenë, thjesht të shkojnë në atë drejtim të cilin e duan dhe të marrin pjesë në aktivitete të ndryshme, të jenë më të përkushtuar dhe jo gjithë ditën të rinë në rrjetet sociale. Të fokusohen pak edhe në jetën e përditshme, do të themi, se në shkollës, në pjesën e arsimit, të edukimit, edhe të marrin pjesë në përgara sa më shumë, të motivohen më shumë, edhe të dalin nga zona e tyre e rehatis, sepse në zonën e rehatis realisht asnjëherë nuk ka sukses, do të pikërisht ta sfidosh veten, siç e keni sfiduar ju në përgara të ndryshme dhe keni arritur sukses. Mundi dhe përpjekjet e bëjnë të gjithën, domethënë. Nëse ti mundesh dhe i beson në vete, mund të arrish shumë. Ashtu si që ju kanë përzgjedhur juve që të merrni pjesë në këto gara, në fillim sigurisht nuk i keni pasur këtë vetbesim që e keni tash me që keni fituar çmim, mirë po tani jam shumë e sigurt që tutje nuk do të ndaleni me sukseset e juaja, apo jo? Po, shpresoj. Sigurisht me përkrahjen edhe të profesorëve. Megjithatë, kur vendoset që të vini në shkollën, që të regjistroheni në shkollën e mesme të mjekësisë, për çfarë arsye do kishit dashur që të studioni, që të mësoni pak në këtë shkollë? Po, arsye, do të thonë, unë thjesht jam një person që dua të ndihmoj shumë të tjerëve. Shumë e bukur. Dhe normalisht se kisha qef, dhe nga e vogël e kam pas qef, do me thonë, unë sa herë kam pas qef të bëjmë një mjeke ose diçka, do me thonë që lidhet me mjekësi. Tani kimiste apo mjeke, çfarë do bëhesh? Sigurisht edhe nëse bëhesh mjeke, patjetër që kimin do e kesh si një lloj pasioni edhe në të ardhmen. Po. Dhe besoj që do të çosh paralel. Po, Sara, ashtu edhe siç tha Esra, edhe unë jam një tip që kam mendoj se duhet t'i ndihmojmë tjerët, po edhe në mjekësi kam ardhur edhe se lëndët shkencore më pëlqejnë edhe më shumë, por edhe ajo e para që duhet t'i ndihmojmë tjerët nuk është më pak e rëndësishme. Do me thënë, ne duhet t'jemi përkrahas për të tjerët, për të moshuarit, për të sëmurit, jo vetëm për ata, por edhe në përditësi, ne duhet t'jemi më të kujdesshëm me si sillemi dhe të ndihmojmë tjerëve, pavarësisht gjithçkaje. Po. Dhe nëse do të merrnin pjesë nxënës tjerë në gara vitin e ardhshëm, për shembull për kimia, do t'ju kishin ndihmuar? Me këtë përvojë që tash e keni, për shembull viti i parë që do vije vitin e ardhshëm, duhet merr pjesë në gara për kimi dhe ju kërkon ndihmë, do ju kishin ndihmuar? Fillimisht, unë do të mundohesha që t'ju them që ta largonin stresin, që të mos e marrin stresin me vete, ta largojnë stresin dhe të mos kenë as panik, as asgjë, se vetëm stresi është gjëja që të pengon dhe do i motivoja shumë, se është një eksperiencë shumë e bukur dhe kalon shumë mirë aty. Nuk është vetëm se të shkosh se do marrësh çmim, por edhe pjesëmarrja është interesante se shohësh si punojnë tjerët, shohësh mendime tjera. Ndoshta këtë vit jo, por vitin tjetër do marrësh çmim. Do shohësh dikën që e ka bërë më mirë dhe do frymëzohesh. Sigurisht, po, shumë bukur. Esra, do i kishin ndihmuar të rinjve tjerë që dëshirojnë të marrin pjesë në gara? Po, do i kisha ndihmuar shumë. Fillimisht do i kisha përkrahur maksimalisht dhe do ju kisha thënë se mundesh, nëse don diçka të arrish, ti mundesh ta bësh atë. Dhe gjithashtu stresin mos e kishin shumë dhe mos të friksohen nga asgjë, të sfidojnë veten e tyre dhe të marrin pjesë në përgara dhe po.
Sigurisht. Vajza, unë ju falenderoj shumë, fillimisht që përgëzoj për çmimin që e keni marrë juve dhe profesoreshën Lindita, e cila ka punuar aq shumë me juve për të arritur këtu ku jeni, për të arritur këtë sukses. Jam shumë krenare që kemi të ri si ju që marrin pjesë në gara, pjesëmarrja është shumë e rëndësishme, po megjithatë edhe çmimi i parë për ta përfaqësuar shkollën e mjekësisë në këto gara republikane, ku ka pasur shumë konkurrent, shumë punime, secili më i bukur se tjetri, secili më i mirë se tjetri, dhe ju keni arritur që të vlerësoni me çmimin e parë, dhe kjo është një arritur shumë e madhe. Ju motivoj dhe uroj që në të ardhmen të merrni dhe çmime të tjera edhe sigurisht që të na bëni gjithmonë krenar. Faleminderit shumë për ftesën dhe shpresojmë që të jemi këtu prapë. Patjetër. Në qoftë se do të keni mundësi për të marrë çmime tjera, ne do t'ju mirpresim, po megjithatë edhe për ndonjë pasion tjetër që keni ju në rrugtimin tuaj, ne ju mirpresim në emisionet tona për të promovuar bashkë. Faleminderit shumë për ftesën, ishim të kënaqur që ishim në emisionin tuaj. Shpresojmë që të jemi përsëri, pse jo. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte jona që ju kishim sot këtu. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, pra ishte kjo pjesa me të ftuarat e ditës për sot, ku kemi folur për një tjetër sukses të rinjeve tanë, për garat në lëndën e kimisë, në panairin e shkencës, ku nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë kanë fituar, pra në drejtimin në lëndën e kimisë kanë fituar vendin e parë. Do të vazhdojmë me emisionin në pjesën tjetër, do të rikthehemi vetëm pas pak.